dhe a do të ndikoj kjo në votat e diasporës drejtuar LDK-s? Po, patjetër që do të ndikoj sepse po shoh dita ditës një entuziazëm të jashtëzakonshëm, sidomos edhe tek diaspora. Është mirëprit shumë ky bashkim, është duar trokit shumë dhe elektorati ishte shumë i gëzuar. Ne pam në takimin që kishim në Zvicër, sidomos dje, kishte një entuziazëm të jashtëzakonshëm. Qytetarët ishin jashtëzakonisht të gëzuar, të entuziazmuar dhe unë besoj që kjo do të sjellë një ndryshim shumë të madh, sikur është rikthye shpresa edhe tek ata që tani Kosova ka nevojë për një alternativë të djathtë, që ka politika të djathta, politika zhvillimore, projekte të mëdha dhe ambicioze për Kosovën dhe këto mund t'i ofroj ky bashkim i Lidhjes Demokratike të Kosovës me një program jashtëzakonisht ambicioz dhe të dobishëm për qytetarët, dhe këto qytetarët do ta çmojnë edhe do ta përkrahin masivisht. E qartë, do ta bëjmë edhe një diskutim pak në rrafshin e juristit, zotëri Hasan Papaj. A do të ishte zgjidhje që presidenti të zgjidhet drejt për drejt nga populli? Se është ndoshta hera e parë që po shkojmë në zgjedhje për shkak të një mosdakordimit partive politike për një figurë